Vijon puna për ndërtimin e kompleksit të Akademisë së Futbollit Dyra City. Kryeministri Edi Rama ka shpërndarë në rrjetet sociale pamje nga kantieri i parë i ndërtimit. Ndërtimi i kësaj akademie e futbollit përmbush plotësisht të gjitha kërkesat e zhvillimit të programit të Manchester City Football School, të Akademisë Elite. Projekti i kampusit të Akademisë së Futbollit është vepër e arkitektit italian Marco Casamonti dhe është pjesë e zgjerimit të vazhdueshëm të klubit krahas të shkollave të futbollit të Manchester City në nivel global. Akademia do të përdorë metodologjinë e stërvitjes në Manchester City për të ofruar edukim futbollit të klasit botëror, duke e kthyer kështu në një mundësi të artë për fëmijët dhe të rinjtë të talentuar, por edhe për futbollistët profesionistë për të stërvitur dhe për të promovuar në botën e madhe të futbollit. Kompleksi i ri sportiv pritet të jetë ndër komplekset më moderne stërvitore në rajon, një olimpiadë sportive me 8 fusha sportive për të rinjtë dhe profesionistët, palestra, qendra fizioterapie, ambiente shumë funksionale, hapësira rezidenciale ku do të zbulohen, formohen dhe promovohen talentet të ri të sportit më popullor, që është futbolli. Në kuadrin e marrëveshjes së bashkëpunimit që Manchester City ka lidhur me Fondacionin Dyra City Football Academy, si dhe marrëveshjes paraprake që Ministria e Arsimit dhe Sportit ka firmosur në prill 2023, ka nisur të zhvillohet disa veprimtari për të promovuar projektin.